konkurente tjetër që do prezentohet vetë, sa vjeç je, nga vjen, si quesh? Jam Anisa Gërnazi, jam 18 vjeç dhe vim nga qyteti I Kukësit. Ej Kukësi, kemi një superstar nga Kukësi sot këtu. Anisa, mirë. Faleminderit. Mirë. Unë mendoj që ke potencial, pa diskutim, ke asetet e dura për të qënë skenë. E Zerka, merë guzim, po, ka merë guzim. Po, po jep një po, po jep një po. Anisa, për fatë keshë, unë sot do jep jonë ti me të parë, por më beso është, jo sepse talenti jytë nuk vlenë, apo se ti nuk ke një x brënda, por sepse duat shumë më tepër nga ti. Edhe ndosha nuk është momenti sot, po do jetë nesër. Kështu që për mua është jo. Sot do të votoj një po me kusht, që nga kjo sekund, tani, ti ta mendosh krejtësisht ndryshe çdo performancë të së ardhmes tënde. Sukses! Kuksi fituan, kuksi!